Natyrisht ka qenë një periudhë e rëndësishme viti 2002-2005 kur kam punuar si zëdhënës i qeverisë dhe kryeministrit Nano. Kanë qenë vite të transformimit të madh të Shqipërisë. Ju e dini gjithë që Shqipëria u mor në 97 në rënimin e plot ekonomik edhe shoqëror dhe u la bazuar në disa reforma shumë të rëndësishme financiare dhe ekonomike, me parametrat shëndosh ekonomik, me bankat konsoliduara, me privatizime banka perëndimore, të cilat filluan të interesoheshin edhe të blinin në tregun shqiptar, po sigurisht edhe si njeri reformator në pikpamjen e ligjeve. Ju besoj mbani mend që gjatë asaj periudhe është miratuar ligji antimafia, i cili konsolidonte për herë të parë disa raporte të forta të shtetit ligjor kundër krimit të organizuar, korrupsionit edhe trafiqeve. Dhe sigurisht edhe në pikpamje të tjera. Do ta bashkoja dimensionin e tij edhe në raportin me rrugën europiane të Shqipërisë, ku filluan disa reforma të rëndësishme për integrimin evropian të Shqipërisë. Në atë kohë zoti Nano vazhdimisht u thonte drejt Brukselit sigurisht për të avancuar këtë proces të rëndësishme, por edhe drejt të Shtetet Bashkuara të Amerikës për të konsoliduar hapat e rëndësishëm drejt NATO-s. Ju e mbani mend që Shqipëria si kandidate dhe kryeministri Nano ka qenë në Shtëpinë e Bardhë atëherë në pranimin e disa vendeve baltike, por që Shqipëria ishte në krah të tyre që së bashku të vazhdonin integrimin në NATO të Shqipërisë. Një parametër tjetër i rëndësishëm mendoj unë dhe është parë në këto orë me reagimin e presidentit Thaçi, me reagimin e Ali Ahmetit, me reagimin e kryeministit Kurti, është një gjë gati e pathënë, por ka pas një rol determinant në luftën e Kosovës, në mbështetjen e luftës shtirimtare. Ai ishte shumë modest në këtë pikë, por faktorët kosovarë thoshin vazhdimisht në takimet që kishin që kur shkruhet historia e Kosovës, aty do të zëjë një rol veçantë edhe kryeministri Nano me mbështetjen që i ka dhënë faktorëve në Kosovë, në Maqedoni, shqiptarëve të Maqedonisë, po dhe kudo që ishin. Pra mendoj të gjitha këto e bënin zotin Nano një politikan ekselent, një lider vizionar, një njeri që kur Shqipëria kishte nevojë në udhkryqe, madje unë mendoj se pa Fatos Nanon Shqipëria do të kishte një tranzicion shumë të vështirë, sepse disa nga ato plagë të dhimbshme ai mbajti në trupin e vet, sikurse ishte burgu apo element tjerë.